পুনম বার গেছে। ও বেলো বার পাঁচ বেচে বেচে নশাতের দম প্রফাশিস্তা এ মরম বেশ ও শকো শপিসে তে প্রে জাসিনানি বিয়ে শকুন গা ক্রোই সাত যা দে পাক এরা দম Erdo Orbir. Avaş, nam bavut. O si e ortrin? Mir. Kujt është ky djalë, Xhebra? I Sinan tatës. I Sinanit? A, e shikon? Jo rrit djalë i Sinanit i pëkra. Si e më rëvela? Mir. Ikën fashistët? Jo, po kontrolloj lagjën e poshtme. Kush do jetë ai qenë që në traton? E shikon ti? Mos kishim ikur me kohë, kej do ta kishim punën. Hajtë në gjitojnë të lejmërëm shokët. Merë një dhe këto. Mi zanonë. Falemderit, Vela. Vdek i fashizmit. Liri po për pafshëm. Miro pafshëm. Baba, ku do shkojnë të një ata? Cile? Unë i pash, u fola, u dhashe dhe bukër. Po ti me nënën gjithmonë më bani sekrete. Dhe nëna më tha se do të asinja për ty. Pse se kuptojnë që një njëri se atër atë bukë? Ajo ishte për partizanë. E, Velo Gjani. Opa. Kur i sole këto, baba? Sot i sova. Tufa do nashtohet velo. Ha? Je, kujtësht kjo? E more, kujtësht? Po qa buri e ti ku nuk e di se e kujtësht kjo këmborë? Po kjo? Ha? E kujtësht? E dashi për qorë? E dia vetë. Mosu mërzit velo, kështu e kanë këto punë. Mua më besuan shok të plagosur, por këte i vërtit e fashist, prandaj edhe ikën ata. Po të kishe ardhur më shpet, do t'i kishe parë më mirë. Së shpeti, do të qiko shumë partizan velo, do të marrë me vete, që qojmë bukë bashkë. Vërtet? Vërtet, baba? Të ja fjallën velo, babaj të t'ka kra, t'ka edhe shok. Ti tani u rite, u bëre burë. Këpër, kuj do t'ja valë? Qënë gjitë më të vogël, baba? Po, velo. Kush është aty? Ku i ke partizanët, o Sinan tata? Partizanët? Për cilit partizanë e ke lafë? Mërponeri ato! Mos më pejsi kush si gjeti! Sa erë të kemi sënë të mos përzijesh me farin e likë! Po ti së mbushet koka! Prapë në të tëndër gjithëron! Shko brenda ti. Ama ti e Basriaga! Dre, dre. Qenë kënë ziri terja i vrarën. Po dhe ne sa erë të kemi dalë borgjit që të eqish dorë nga trastia se se kemirë. Pa këta fjallët! Ku i ke partizanët? Falë! Ja të kike. Mali. E ti ka po që i zoti. Baba! Venë. Qa ke, baba? Baba! Mirë. Falë, baba!
Velo. Gianni. Papà! Papà! Thank you.
kësha kur, e mbje që qur, mur po pli u bëfshë po s'ta mura hagun. Mirë mbrëma të keqen. E shkreta valite. Sos buri që e latëre, e sos kjo djallë që si përmblidhet në shtëpi. Lëre, lëre. Nën, erdi dhe e lua! E po ku ishe more bishë se në nëzirose? Kam gjithë ditën që e kërkoj dhe ja tani mlidhe të shpi. Takoj miqtë. Pesar. Mirë se të gjejmë o velo djali. Si e Vela? Mirë. Ishte në ardhë. Ishte të gjetëm, Vela. Hajde ngrohu, Vela, hajde. Jo, jo, së rritë po. Ma hajnë që. Hajnë që, gjatë. Mirë. Se i kam të Vela, në la qao, pra për ti. Nuk do t'i ikë, më Vela, ajo. E, më komisar, mire ka thënë një grua kur i vdi që shoqi. Me zumali në vete për atë burin me derte. Po kur zumali në vete një fmi qenka qenka. Hadhe ti. Nuk ma hajë. Po ti s'ke ngrën gjithë ditën, more birë. Po nuk ma hajë të mëjnë. Bella. Ti e di Shqipëria është e vogël. Po malet i ka pa numër. Gjithë njerëzit e mirë i mbajnë me hirë ato. Ti këte e di. Po mbajnë me pahire dhe hasë minerit e ardhur nga deti me vapor. Po mbajnë dhe atë fare në keqe të traftarve. Ata që në vrasin anë. Po ti mos e mërzit, Vela. Mos e mërzit. Partizanët po ja marrin atë. Vini tani se jeni lodhur. Opa. A vend këtu? Po ti do të flesh në partizane? Nuk ka dhe shkalla. Do të regoj sa të duash. Hajde. A vash? Na dhe ka cilën. Opa. Në pëllit. E në në pëllit. Bëjnë dritë partizane. Në pëllit dhe shë amaru. Në pëllit. Në pëllit. Në pëllit. Meri komisar. Falenderit. U grifë që ndosh. Në atë në minë. Po kanon pa të zani. Se zëkolla gjumë të mirë motë. Natën e mirë, Vela. Natën e mirë.
Komisar, do të vje dhëmë. Për nënën matrat, ku do t'i lesh? Ato ty t'kam për t'ma. I duesh nënës në shtëpi. Nëna ka matrat, rriten ato edhe pa mua. Po edhe haku i si në antatës mërë të të. Gjurë, komisar, a jak më takon mua, dhe nuk ja falgjasja shes një rjutë. Po e kam haku në babajto, komisar. Po ti mos e mërzit, brevela, se haku në si në antatës do t'a marim në sësban. Haku në si nani dhe të gjithë popullit fukara do t'a marim. Bëj durim, vela. Sa vjeç e ti? 12. Ti veloj e bari dhe e din mirë se shelegët s'bëhen desh me pajish. Ja, koma i vogël. Unë i vogël? Po më prefshinduar gjenërës, po s'jesh i zotit ja marrë hakun babaj. U bëfsha lupës, po u bëfsha qore dalësha rrugve. Po qëfar të të sen tjetur unë ty? Po mua më djek gjani, o komisar. Po mali nuk është për ty, bre besom. E, ca dinë, ca se dinë atë punë. E po pritë ta marrë mirë, ta marrë sa të dalë këtë dimër. Se sa do i forë që ti jesh, nuk mund të dalësh dhe zbathur e gjvesur si shokët. Ja pritë, sa të dalë gjithë i rrjedhët. E le pa gjumë komisarin, velo. Flive la fosu mesin e dhije, ditë e re në fakere. E, shumë dhe unë o dhije fëjnë në, pritë gomartë të biba. Velo. Turpa të që thua. Turpi im është po nuk do la mali, ti marra kun babaj. Vela, të japë fjale në behare janë qëtë, të shikosh postë mërë. Fjallë burë, jo, komisar? Gjalla vdeku në berë do të piqemi në marë. Vao është zeza vao, po si do ikni pa një glenë këtë qumë është mërë e birë. Lere të keqët se shte ngrotë, ta njësa po e nëzora. Ja pris njësa ti mjerë. Jo, në njo, lere për qili minë. Mili, në mili. Ti ta partizane, pris të pu. Po pëse ke dalë këshume e këzime se do të ftohësht. Hajde, Gjan. Na portokallën ta fala ty. Faleminderit. Do ta përcjellësh partizanën ti? Po. Po pse nxitoni more birr, ja i mola. Sa të kiqë. Miru pafshim. Të vish prap. U dhe mbar birr. Miru pafshim nën. Miru pafshim nën. Mirarçi komisar. Dove qo velo me dhen, svete veloja me dhen, do kaptoje në obrend, të bije dhi edhe dhen. E di kujti këndohet kjo këndë? Gjyshi tim. Deri për te i detit shkoj gjyshi ytë për siguruar shtëpin me bukë. E jo mëtë mos vishti në male tona që pa numër i kemi. Vdekje fashizmit. Liri popullit. Dhe mirë ju gjithë qamalit! Mirarçi! Rofsho Gjago që mi ndihmon velos. Ska gjë, maj valide, ska gjë. Na, pipa këda. Puna mba? Mbarpach. Mbarpach, fato. Pi edhe ti, diqë.
Në valide do vi vjene sot për gru? Iku me burin bira, tje do t'a gjeni. Mirë më gjezë, djela. Më gjezë, djela. Më gjezë. E velo, bërë në ta. Bërë ata, bërë. Pak bishta brita mam. Gjezi, gjezi në nuk. Bar pa shërbjes. I nëzora dhe në të velo. I nëzora, i nëzora. Ajtë bar e këzuar. Falemderi. E vino. Puna më bar. Erdhe velo biri. Erda brau gjagjaj. A, bjeri gjagjaj. Gjabro, i mba dhe tutën të mirë, mbritu nga një pikës që më shpër në nën dhe motrat. Unë do të shkoj të partizanat, se më zuri gjethi. Po je akoma i vogël, Orbi. Po mua më pret komisari, Gjabro. Ne nësi ke marrë leje? E di, nëna, e di. Ja, ke dhe balon, di më dhe ai. Hajmë beqim me shëndet. Arqë me shëndet e me ndër, Orbir. Po ikëm velo. Po ikëm me të.
Miropafshim. I kodi mrir behari okoh Mi lezën vetëm të stërni okoh Se të priste komisari okoh Lo leve la partizani Baban me ta? Jo. Po një komisar dhe një partizane që kanë ishanin këtu ke par? Ku di une shkreta? Komisare, komandant ka shumë. Ku di une varfra? Po ti ku do t'i gjesht tani morbir? Nuk e ku i gjen. Hajde. Jo, no. E kam rrugën këte. Jo, balo. E pesë është bën fashistat. Se u mërbir, nuk lënë të kalosh. Nuk lënë të kalosh, jo. Të provoj njërë. Ej, Quni, ku shkon ti? Te Gjyshi. Sot nuk ka kalim. Po më shkoj te Gjyshi, e kam shumë së mund. Aja, largohu që këtej. Largohu që këtej, marsh! Që dishim italianë nga ty? Hish, kalova posto blokun pale. Që ti bari? Ku e diti që unë jam bari? Po ty vetëm zonë të mëngojnë. Ga jeti, nga mërçka. Ka italianë atje. Kam frikë të vinë gjenë fshatin tim ato. A ishë lartë male. Shqipëria është e vogël, por male ti ka pa numër. Gjithë njerëzit e mirë i mban me i. Ti e di, por mbaj me pa i redhe asmi. Ik për ti, ik më leve më nëndim. Ik. Ri më në ri. Aha, se pasë që këtu qenin. Po pse? Trazavac i malë qenë ka. Trazavac, ashtu është. Po është i mënë qura ma. Ja shikoj e ti tani, ma e pak rabën. Balo shko mere. Hajde, sile. E peqa balo ka munë. Të lumë. Hajde ti. Hej, pëse ikën më? Na mori bari, pri përpën dhe murën tim. Po që bërë o kadri, ne për pak do të njësëshëm. E zi kalova qafën. Po kjo djali, ju djeshtë. Jo, kjo është djali Sinan Tatës që vranë fashistët në tyrë të dimrit. E gjeta rrugës. Pa, kemi ndoj lejmë nga fshati? Jo. Po ashtu kam një punë me komisari. Mimi, ha. Velua, po ti nga dole këtu? Si e? Mirë. Gjani, motrës,
Nëna, si është? Mirë, po kam marrur të takoj komisari. Mirë, mirë, hajde. Galo, dëgjon, ti do rish këtu. Të merren materialet. Të merren e tipet fund. Shoku komandant, na ka ardhur një djalë, Velu ai Sinan Tatës. Kërkon komisarin. Komisari i ka dhënë fjalën që ta marr partizan sa dal gjethi. Erdha për hakun e babaj. Dhënë t'i lash në stan me shokët, të pikoj ca qumësh për nonën dhe kocet. Unë prisja që të vinde Beari. Po ky dimri si vjetëm qesa për 100 dimra bashk. Ashtu, ashtu. Po komisar Azimi nuk shme ne mëre birë. Se i thua ti, ka vajtu të ngrerë qeta të tjera me partizan maleve të lungjit. Mora vesh, mora thuaj. Po me qenë se të pas ka dhëmbesin komisari, unë fjallën e tja nuk e shkel. Këstu i që mirë se të navishtë në qetën tonë mëre trim. Po i thua ti, unë pushkë nuk kam të tja. Po ja, shikoj partizant me radhë. Po gjete një pushkë të tepërt mere, allahu të qoftë. Këtë të tepërt nuk u ka. Ti e qoban, thua. Edhe unë qoban jam. Qoban kam qenë, se tani jam partizan. Po aqë sa qka qoban pa biçak, aqë ka dhe partizan pa pushkë, pa gjepanethe mund. Po ti rritu dhe ca. Qko siguro pushkën, pas e bujrë më qitë, unë kështu mendoj. Sa prakun e Sinan vëllajt, jaku pëta thamun bani i dukës, se teje për teje kemi marë. Nise mi shok. Petro, nxjerrë djalin gjeni qafe kolemit. Shoku komandant, ta përcjell dhe unë? Përcjellën. Takohemi te limetat e pishës. Hajde balotikim. Po ti mos u mërzito, Velo, se një pushk do t'a gjesh. E ku gjendet pushku i këmbë? Edhe kjo shina duaj. Velo, biri këte nga stanet e Valbufit, sa rrugës ka fashist. Meri këta. Jo, jo. Meri, meri. Meri pra? Na. Na, dhe të. Miru pafshin. Miru pafshin. Zdeke fashizm. Liri popullit. Liri popullit. Ata në rrugë në nërë. Kyrë për në babi. Berë zi u tisi që nge lagur e bërqu. Po të rishur, dhe branda se të lapeju, a i bali balistave. Që eta e ti kam bushu pshatin tonë dhe. Bërë të ty moj! Asgjo, një fëmije ka zonata në rrugë! Paj që, qa që le ashtu? Që e njim leku në djenujku? Po ikë në nërë. Ti dalë për para gjatë bravës, sa rëndë që më vje. Më mirë mos këtëm për fare në stanë.
Fasë në kishë rënuj ku, ma që ka këthyrë Velua. Po ku tjetë, Vala? Velo! O, Velo! Thua të mos e akin batur fjallën komisari Velos? Jo, komisari shburi besës, po ku shi di se shkanë njarë. Ate e dhe këthyrë Velua që si ka gjetur. Velo! O, Velo! Velua është tamam djalë për të marrë hak. Është nga ta që u pje dolia dhe u këndohet kanga. Po pse nuk po duket? Eh? Velo! Hajde. Velo, a Velo, zjo o birë, zjo. Birë, hajtë. Velo, hajtë me ne e birë, hajtë. Velo, ha buk bir, ha. Kam gram. Isha tek partizana. Ha. Nuk më qasë. Partizan të mbajnë fjallën, Velo. Po që do, zgjeta të që më duj mua, komisarin. Në vëndin e ti ishte bani dukës, a i më thaj gjej një pushk, rritu dhe sa dhe bujrum në qëtë. Po ku ta gjej pushkën unë? E dish do bjun gjabra, do dale do t'i shes ato pjesë nga di që blezërin, dhe gjalla vdekur do t'a bje një pushk, se sa do t'a kemë marakun partizanat, ata të litë kanë vraraj shumë njerës dhe kanë vjeguraj shumë shtëpi, sa që dhe unë kam i sëntime. Ashtu është bje, ashtu. Po flit është i Velo. Fli. Bani i Dukës ka bërë hiletë vjetër për të shpëtuar jetën e velotrimit. Ku që di? O Velua ka fjallën e komisarit. A i bani i Dukës, ndofta do t'a pjek e t'a bëj burë parakoj, që i thot e gjej pushk vetë. Po është akoma kërthej, mori i shkreti. Letë rritit e të burrojt edhe capa. Kako. Kako, dali malit. Burrat smatën me moshën që kanë, po me bëmat e tyre. Si ish duke të beherë, të të mbetën vetëm stane dhe unë. Thank you.
Baba! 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 Mele, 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 çka je? Pushka, pushka. Nesër, nesër, e shikojmë nesër këtë punë. Flitër, flitër. Oh, oh, kej. Po shkoj të pasa dru për jashtë. Velo, të gjemë pushkë. Me që, po ku du më gjesh pushkën? Të japë do granë timi që ma la babaj tër vitë. Kur të vrasë e shasmen dhe të gjesh pushkën tënde, të ma kthesh ma përsëri. Se mbase deri atë herë ndridhe unë disa halle, dhe bëhem gati dal malit me shok. Ti kam falur dhënd, halal i paq. Jo, jo, se ke nën dhe motra, pashtu si e lam. Kur të gjesh i pushkën tënde, të ma kthesh ma përsëri. Do t'i fal, pa edhe pushkën do t'a jap, sa të kem timen. Jo, jo, si unë ti. Hë? Po ju ç'bëni ashtu? Hajt bini flini. Bini flini se... Ka akoma natë, po, dhe pak o balo dhe arritëm. Komisara Zemi me siguri do t'i kemë gritur qëta dhe duhet këthyrë. Po tani që kemi pushtën, pa tjetër që do nga pranojnë. Ne puškati me, on kao bi sada zemi.
birë, greu. Ajo është keqe. Komisare, ra. Po jo një e dy. Po pesë qëta tjera ngritje. Tani e di vetë në komandant. Si do t'a marim hapun edhe të komisari? Do t'ja marim, Avela Gjani, do t'ja marim. Po ti duhet kthehesh përsëri në fshat. Se atje na duhesh më shumë. Do t'na sjellë Shabere, siç na sillte Sinan vllaj. Po në gjitha pushkët time, pse ti iki? Po jo more Shaban vllaj, jo. Jo more i ruar. Se kjo luft nuk po kërsen kapedan, e jo më kalamant. Jo, jo, si kjo unë si kur shtë bët. Po djo këtu dhe djo. Tiritu dhe ca. Pa lufta nuk mbaron, as sot, as edhe mot. Dhe ne prap këtu do t'jemi. Si kjo unë dhe vate kjo pun. Je i vogël o velo, prandaj së pranon, komandanti. Po tiritu dhe dy plëmba, velo. Sa të kalosh pushkën dhe pastaj e janë qëtë. Toko djema, për trimat qëric. Nuk rritë ndotëm për një ditë, për një javë, as për një muaj, as për një vit dy pëllëm unë o dalo. Se dhe shëllë e gëtë janë gje e gjallë, dhe rritë e shpejt, nuk ma dhënë do të kështu, tak fakt, sa do që vërte njëmë të japësh. Ata duan që të jemë dy pëllë më i masë e pushka. Rritu t'i patë presim, do me thënë, mos u mërziti që vritë e mine për të mërgjë. Eja, Balo, tja që du mi regullosh të gjitha punët, hajtë. Balo, ja këtu du të kapësh, mire, ja këtu. Hajde tani, sil mamë. Po jo, mo, Balo, hajde këtu. Unë të thash njërë, ja këtu du të kapësh. Hajtë, mere, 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 Balo. Aty, aty, Balo, vazhdo! Të vazhdo! Ne! Ha! Edhe pak! Unodhëm sot, e? Hajt vazhdojmë dhe pak! Aty e! Shko! Mere! Hajde dhe mbash, hajt! Kape! Vazhdo, vazhdo! Rovsho, Balo, rovshti!
Letë më shpëtoj Patricia që vëtë duqes. Sot ai që vretas me imbet burë, dhe buri nuk e këthen do të nga rruga e malit. Kje këndoni këtë këngë? Keni ndonjë velo ju? Jo. Thonë që është një velo andelar që ka ngritur këtë këngë. Po ti ku e ke dëgjuar? E këndon në një bari, nga do stande këndrevitës. Hajde, Balo, hajde. Dori është vetëm tani. O, Balo. O, që ban, do më ndash pak balon tim? Lëre po tri, se e mbaj unë. Ri, Balo, ri. Kur do bisha marrësh? Kur të sjellim lirin. Miro pafshin.